Prej 2 vitesh, Byroja Kombëtare e Hetimit ka përfunduar dhe dorëzuar në SPAK hetimin e aktivitetit kriminal të shtetasit Isa Aliu për pjesëmarrje në grup të strukturuar trafikimit droge dhe pastrim të parave në ndërtime resortesh në Bregdet, pallate e komplekse vilash. Objekti i piknisjes së hetimit ishte resorti Aliu Roadhouse në Lalëz, për cilin Byroja Kombëtare e Hetimit ka provuar se Isa Aliu e ka ndërtuar me financime që burojnë nga aktiviteti i drogës dhe korrupsioni i zyrtarëve të shtetit e politikës. Në rastin e resortit Aliu Roadhouse në Lalëz, vërtetohen të dhënat e raporteve të SBA-s dhe agjencive gjurmuese të BE-s se krerë të politikës janë bashkuar duke pastruar para në investime të mëdha turistike e urbane, duke përdorur si mas kompani si Aliu Roadhouse. Ky informacion se zbulimi i bashkimit financiar Krim Kupol është arsyeja që në SPAK është bllokuar dosja e resortit Porto Lalzi, i ndërtuar nga kompania Aliu Roadhouse e Isa Aliut, që thuhet se menaxhon paratë e grupeve më të fuqishme kriminale të Elbasanit, por që ka bllokuar në SPAK dosjen Aliu Roadhouse të Isa Aliut, dhe pse prokuroria e çështjes nën presion apo nuk po firmos për sekuestrimin ekonomiko-financiar. Në dosjen e përfunduar të BKH-s dhe të dorëzuar në SPAK, janë provat që Isa Aliu është edhe subjekt i dosjeve Sky ECC dhe raporteve të shish, antikrimit dhe drejtorisë së parandalimit të pastrimit të parave, dhe rezulton se me kompaninë që ka 1.000 euro kapital fillestar, po ndërton resortin luksoz në Lalëz me port jahtesh, vila në Sarand, Jal, pallate në Tiranë, Durrës e Vlorë. Konkluzjoni i grupit hetimor të BKH-s është ky: përveç se Isa Aliu është përfshirë vetë në veprimtari kriminale, investime totale ndërtimore me vlerë rreth 500 milionë euro deri në momentin e mbylljes së hetimit, kompania e tij Aliu Roadhouse është kamuflimi i një rrjeti të fuqishëm që grumbullon dhe pastron paratë e krimit e korrupsionit. Prova është konkrete. Nga viti 2008, kur u krijua kjo kompani, Isa Aliu deklaronte 1.000 euro kapital, ndërsa më 31 mars 2022, në momentin kur BKH kishte filluar hetimin, ai deklaroi rritjen e kapitalit në vlerën 1.6 milion euro si tentativë për të fshehur gjurmët e pastrimit të parave. Për vetëm resortin Porto Lalzi, ekspertët ekonomiko-financiar të BKH-s e kanë përllogaritur investimin me vlerë rreth 160 milion euro, të cilat ndërtuesi Isa Aliu nuk e ka të pasqyruara në bilancet kontabël të kompanive Aliu Roadhouse për të fshehur gjurmët e pastrimit të parave të grupit të drogës ku bën pjesë, të grupeve të tjera dhe të njerëzve të pushtetshëm. Isa Aliu në tetor 2024 bëri një lëvizje tjetër, duke krijuar kompaninë Sea View Development, vetëm një muaj pasi BKH kishte dorëzuar dosjen në SPAK. Hetimet kanë gjetur gjurmë, indicie e prova për disa nga personat që qëndrojnë pas rrjetit të pastrimit të parave që kryen Isa Aliu. Mes tyre janë ata që e kanë futur kompaninë e tij Aliu Roadhouse edhe në procesin e rindërtimit të pallateve në Durrës, Shiak dhe të pallateve sociale nga enti i banesave, por disponojmë edhe shumë prova të tjera që do t'i publikojmë në vijim. Pyetja që po i bëjmë drejtuesit të SPAK Klodian Brao është kjo: pse nuk sekuestrohet resorti dhe pasuritë e paligjshme që maskohen në emrin e Isa Aliut?